Edhe njerit mirë mrama për të gjithë juve, zonja dhe zotrim, sa vindruar që jeni sante në këtë sofer të madhe shkodrane. Dhe emitimi personal, një përshëndes të gjithë me ishama, ta me qenë një vit i madhë dhe plot begati e harmoni e pasuri në shpijat juja. Faleminderit gjithëve dhe ju urojmë një natë të bukur dhe do vazhdojmë dhe vazhdojmë gjithë së bashku. Hajde shkojmë këj babe, hajde shkojmë dra ulqini ku janë sante. Thank you.
Yarın ana tek eşene
qenë prej uqinit Me sa florinit, me sa florinit Jarnana, jarnane, jarnana, pjeqene Falimi derim të gjithve.